Ka një numër sash, numri hebrejve në Shqipëri, momentalisht? Është një numër i vogël, nuk është numër i madh, domethënë. Shumica e larguar me hapjen e kufive që atë. Që në vitin 1991, që nga masi 91-shi, shumica dërmuese e hebrejve që kanë jetuar këtu në Shqipëri, kanë shkuar në Izrael, edhe jetojnë shumë mirë, janë pjesë e ka një shifër të shumë, sa mund të jemi janë këtu akoma, apo sa shqiptar hebrej janë? Po, është një shifër diku tek 510 janë akoma, janë Izrael. Janë Izraele dhe janë pjesë e integruar shoqërisë izraelite. Janë në një qytet, është në një qytet, le të themi, lagje e shqiptarëve nëse mund, ose qyteti jo, shqiptar apo janë të shpërndarë? Janë, kemi në Beersheva, që është një qytet në jug të Izraelit, kemi në Ashdod, ku kam jetuar dhe unë, kemi në veri të Izraelit, në Haifa kemi. Të që janë shpërndar, po thuaj, kemi të shpërndar në disa qytete. Po këto janë si dy grupime, njëri që është Beersheva, që ka jashtëzakonisht shumë shqiptar dhe pjesa tjetër. Ndërkohë këtu numri është i ulët. Numri këtu është akoma është i vogël, pasi se pjesa dërmuese disa hikën, edhe unë kam hikur në Izrael, kam jetuar në Izrael, jam rikthyer përsëri në Shqipëri, kështu kam dhe plot miq të tjerë që kemi, edhe jemi pjesë një komuniteti këtu. E ndjeni dhe Shqipërinë, përderisa keni. Absolutisht, absolutisht, absolutisht. Për shumë vite në Shqipëri. Edhe ata që janë në Izrael që u bën gati 30 e sa vite dhe ata janë. E kanë një copës të tyre në që kanë mbetur në Shqipëri. Absolutisht, nëse shikoni ndeshje zakonisht të futbollit midis Izraelit dhe Shqipërisë, shumë tifoz janë edhe pjesë e komitetit shqiptar në Izrael.